lëvizjeve të vendosje ka marrë guximin që të prish një partneritet me Vjosa Osmanin, e cila ka qenë kryesorja që ka ngrit lëvizjen vetëvendosje dhe bashkë me të edhe kryeministrin Kurti. E mira e demokracisë kjo është që fund fundit nuk është besim fetar përkrahja e një partie politike që nuk ndryshon dhe rrjedhimisht nëse dinamikat politike ndryshojnë, sigurisht që edhe elektorati lviz pastaj. Dhe për lvizjen e elektoratit duhet të lvizin figura nga një parti politike në tjetër, nga një kamp në kampin tjetër. Dhe këto lvizje kanë qenë në vazhdimsi. E mira është që kushdo që beson dhe mendon që mund të jap kontribut në këto dinamika të reja politike, kjo është demokracia. Është mirë që të deklarohet, fundja fundit ne po përpiqemi të ndërtojmë një demokraci ku e drejta e qytetarit për të zgjedhur preferencat e tij politike është e drejtë kushtetuese dhe është e shenjtë në fakt, askush s'ia cënon dot. Dhe nuk ka pse të ketë frikë. Problemi është nëse dikush që ka përkrah një parti politike të caktuar, në këtë rast lëvizjen vetëvendosje, dhe mendon dhe beson që ka bo gabime, patjetër që duhet të rimendojë sërish dhe atë ta ndërshkojë me votë. Dhe kjo është gjëja më normale në demokraci. Nëse lëvizja vetëvendosje ka marrë guximin që të prish një partneritet me Vjosa Osmanin, e cila ka qenë kryesorja që ka ngrit lëvizjen vetëvendosje dhe bashkë me të edhe kryeministrin Kurti në pjedestalet politike për t'i dhënë për herë të parë në politikën kosovare 51% votave për dhënë një fuqi jashtë madhe politike, atëherë pse të mos ndodh përçarja kaq e lehtë, kaq e thjeshtë, pse të mos ndodh që disa deputet të lëvizin nga i kamp së bashku me Vjosën në kampin tjetër, dhe ishin deputet që kanë shërbyer për një kohë të gjatë tashmë në këtë partneritetin e lëvizjes vetëvendosje dhe formacionit Guxo. Dhe kështu do të shohim edhe një rrjedhë të qytetarëve apo të aktivistët e tjerë të shoqërisë civile dhe opinionistëve që do t'i bashkohen këtij karvani. Dhe unë besoj që kjo përçarje tashmë ka filluar. Formula mbi të cilën po na lëni pa na analizë në gaz, na lëni çfarë edhe ajo është e mundshme politik. Definitivisht krejti marr ty jo. Ti je çfarë. Ideja është që është prish formula mbi të cilën është ndërtuar koalicioni i vetëvendosjes, sepse Guxo ka qenë një iniciativë e presidentes Osmani, sado që ajo pastaj për shkak të detyrës si presidente sigurisht që është distancuar dhe ata kanë vazhduar rrugtimin e tyre, por me kthimin e saj në politik ka qenë natyrshme që një pjesë e mirë, nëse jo të gjithë